Mirëmëngjes. Mirëmëngjesit të gjithëve, të nderuar miq, në ditën e fundit të vitit 2016 për Villa 24. Për ju dhe për të gjithë miq që na kanë qëndruar besnik çdo ditë të vitit, ne kemi qëndruar bashkë në fakt dhe kemi diskutuar tema të ndryshme, të shumë llojshme. Sot, sikundër ndodh në çdo familje shqiptare, edhe në vilën tonë 24, ne do të hapim dyert për miqt më të mirë, për të folur vetëm për gjëra të bukura. Siç e thash, për çdo ditë të vitit kemi trajtuar tema nga më të ndryshme, kemi realizuar receta të ndryshme me zonjën Vjollca. Sot do t'i dedikohemi ditës së fundit të vitit, sepse do të kujtojmë me nostalgji si ka qenë ky vit 2016. Do të tregojmë për jetimet tona, reflektime, pse jo, do t'i japim edhe një parashikim se çfarë presim të na sjell 2017. Në një tryezë të posaçme, festive, sikundër do të jetë mbrëmja e sotme për të gjithë ju, ne do ta nisim dhe ju ftojmë të festojmë së bashku vitin e ri 2017. Miqtë tanë do të vinë pas pak në tryezën tonë që është bërë tashmë traditë në Villa 24 për të diskutuar dhe për të marrë opinione të ndryshme në lidhje me mënyra të ndryshme festimi në Shqipëri dhe jo vetëm, por edhe momentet më të bukura që ndan secili person në këtë fund viti. Çfarë presim edhe si duhet festuar në fakt? Do të trokasim gotat, kështu që të jemi së bashku edhe me këndin e gatimit me zonjën Vjollca, simbiozën e pandashme për anvisat e çdo mëngjesi në fakt, për të treguar edhe një alternativë të fundit të këtij viti, se si mund të përgatisni një tryezë të bukur. Por e rëndësishme është dhe mënyra se si ju do ta aredoni tryezën tuaj festive, sidomos për zonjat e shtëpisë dhe ato të reja, të cilat ndjekin një lloj tradite, por edhe presin në tendencat e fundit të aredimit. Ashtu si kundër mbetemi tek tradita jone më pashme, ka simbole të posaçme për të gjithë ju që jeni dhe supersticios. Do të kemi një hapësirë të posaçme për të treguar simbolet e tryezës, mënyra se si duhet areduar tryeza e mbrëmjes në mënyrë që ajo të shkëlqejë dhe të jetë po aq e bukur sa të gjithë të afërmit dhe miqtë tuaj të keni të ulur. Ne do t'ja besojmë aredimit të tryezës tonë Evis Event, e cila me profesionalizmin e saj do t'na tregojë pikërisht edhe për simbolet, por edhe për tryezën tonë të madhe. Unë do t'i bashkohem Evisit, të cilën e kam në këndim përballë, përpara se të kalojmë më pas në një tjetër hapësirë ku ne do të flasim më gjërë. Përshëndetje Evis, faleminderit. Faleminderit për kohën në fakt, sepse dim që janë ditë të ngjeshura këto të fund vitit për të bërë sa më shumë njerëz të lumtur, edhe për të dhuar sa më shumë dashuri dhe profesionalizëm nga ana juaj. Të falenderoj edhe njëherë. Unë të falenderoj dhe mirë se të gjeta. Më thuaj pak, ne jemi pozicionuar në një kënd të më të vogël, pasi në këndin më të madhë do të bashkohemi me miqtë të cilët do të vinë në pjesën tjetër, ku do të trokasim edhe gotat e ditës së fundit, por këtu do të flasim më tepër edhe për simbolikën e tryezës. Po, çfarë ka ndonjë gjë të re, si të thuash, atëherë trendi. Trendi dhe tradita shkojnë së bashku, është një ditë festive, dita e vitit të ri, sikurse e tham. Në të gjitha simbolet që përfaqësojnë festën, ne duhet i kemi të shtruara. Kjo është, po themi, një tavolinë pritje paraprake përpara se të ulemi në tryezën e darkës, ku mund të shërbehet një gotë shampanjë apo një ëmbëlsirë lehtë. Në tryezë është mirë që të kemi një bulesë përsëri me simbole. Dhe kjo që ka shumë e bukur në fakt. Tu kemi një mbulesë të qëndisur në fakt. Është e punuar me dorë. Është e punuar me dorë, sërish. Enkas për këtë fund vit. Enkas për këtë fund vit. E gjitha është e punuar me simbolet. Kemi Shën Nikolaun ose babagjyshin e vitit të ri. Kemi dhe lulën poansetja ose yllin. Këto janë dy simbole shumë të bukura, e cilat mbulesat mund t'i kenë, ashtu sikurse mund të kenë edhe simbolet e tjera. Po që në një farë mënyrë përcjellin edhe shumë mesazhe. Përcjellin shumë mesazhe, sigurisht atë që doja të thoja është që në fakt zonjat apo mikeshat tona mund të realizojnë një gjë të tillë edhe vetë për të pasur një simbol të bërë me duart e tyre. Edhe një kujtim për ditën e dhe një kujtim. Se që mund ta kenë të shtruar çdo fund viti. Çdo fund viti, sepse këto janë gjëra që mund të ruhen. Sa i përket konsumojmë në një tryezë më të vogël, pra sa të shtrojmë në tryezën e madhe. Sigurisht, siç e thash, ne mund të konsumojmë një gotë spumante ose mund të konsumojmë një aperitiv, mund të kemi një ëmbëlsirë të lehtë paraprakisht ose diçka për të filluar darkën, përpara se të
fillojmë darkën në pjesën e aperitivit. Në këtë tavolinë gjithashtu do të përmendja dhe janë shumë të rëndësishëm elemente dekorativ, siç vihet re, këtu kemi një centerpiece, një qendër tavoline, të punuar e gjitha me element natyral, që nga pjesët e drurit, pjesët e luleve, qiriu. Do të ndalem pak këtu Niki në fakt, sepse të gjitha këto elemente që ne kemi përdorur këtu ka një simbolik të veçantë, është ajo që më the edhe pak përpara. Pra një grup simbolesh, të gjitha në një. Për të sjellë sa më shumë bardhësi në vitin e ri. Për të sjellë sa më shumë bardhësi, sepse në fakt tradita e vitit të ri dhe dekoret mendohet që janë të viteve të fundit, por jo, në fakt datojnë shumë hershëm. Mund të përmendim që me lindjen e Krishtit edhe më mbrapa, edhe në vitet e mëvonshme. Këtu do të kemi, këtë kemi bredhin. Bredhi është që simbolika e përherë gjelbër, që tregon që natyra është ajo që i fal gjithë jetën, domethënë normalisht ruzullit, përherë gjelbër, ripërtëritja. Pastaj kemi këto kokërzat e kuqe, që ne i quajmë ilex në gjuhën më profesionale, kokrat e kuqe në pikërisht janë tre, në fakt. Janë tre, Trinity, Holly, të shenjta. Quhen të shenjta dhe simbolizojnë shenjtërinë. Përsëri dhe këto janë simbol kristian, të përdorura më vonë edhe në pjesën dekorative. Pra kanë një tradit, kanë një të shkuar, domethënë. Shega në fakt. Kemi sheg, kemi sistem më shumë dy sheg, është kemi dy sheg. Dhe numri duhen dy apo është rastësisht për të sjellë formën? Atëherë, këtu është në pjesën dekorative, mirë është të ketë më shumë se një frut në tavolinë, në mënyrë që të simbolizojë mbollokun, pjellërinë, shtimin. Shega ka dhe ngjyrën e kuqe, kokrat që tregon përveç pjesës vizive që është super e bukur, edhe me ngjyrat që vijnë. Me ngjyrat është dhe pjesa e gëzimit që sjellin frutat e pjellërisë e shtimit. Pra duhet të kemi një frut të ndërthurur në pjesën dekorative sepse janë në pjesën sigurisht e shtimit. Sigurisht edhe përveç pjatave që mund të jenë shoqëruese, që mund të përdoren në sallata të ndryshme dhe këto e din tashmë sigurisht që nga zonja Vjollca mund të jetë në një simbol të tillë. Po, simbol domethënës. Ajo është patjetër, ne kemi përdorur edhe boçet e pambukut, boçet e pishës, edhe pisha më vetvete, përsëri simbolizon pjellërinë. Sigurisht që degët janë të gjitha simbolet të jetës, kështu që janë të përdorura. Dhe së fundi kemi qerin. Do të ndalem ke qerin. Ne sot kemi dritën, Niki, por dikur drita nuk ishte dhe ishin qerin, dhe pemët dhe shtëpit dekoroheshin për të ndriçuar me qerin. Një element i dobishëm, i dobishëm, mund të jetë një element tjetër, mund të tregojë më shumë gjëra. Qiriri në tavolinë mund të tregojë pak më shumë intimitet. Në qoftë se do e marrim në ditët e sotme, por në qoftë se do marrim simbolikën dhe zanafillën e qiririt, qiriri simbolizon jetën, dritën, pra gjithsinë, sepse gjithçka lindi nga drita, kështu që qiriu është një element që nuk duhet të mungojë në këto tavolina dekorative apo qoftë edhe në tavolinat e ngrënjes. Thellësisht një element të ndërthurur bashkë me këtë pambukun, bashkë me degët e pambukut, sepse janë të gjitha në pjesën e tradicionale dhe në pjesën e modernes, duke përdorur elemente të ndryshëm, jo vetëm lule, ne përdorim të gjithë elementet që na ka falë natyra, sepse fundi vitit në fakt simbolizon fillimin e diçkaje të re. Kështu që duhet i kemi. Presim të jetë sa më shumë i gëzueshëm dhe sa më shumë i mbar, pikërisht me këto detaje. Ka njerëz që janë, le të themi, shumë supersticioz, janë fatjellse në fakt. Po, janë fatjellse. Janë edhe shumë ushqime, dhe shumë simbole të tjera, të cilat ndiqen në një lloj rituali edhe familjar. Siç kemi ëmbëlsirat. Për shembull, ëmbëlsirat, nëse do të kemi shumë ëmbëlsira në një do të kemi një tryezë që do të kemi një shtëpi që ka fat, ka ëmbëlsi, ka mbarësi. Kështu që edhe dhuratat, për shembull dhuratat poshtëpemës simbolizojnë që kjo shtëpi ka diçka, domethënë bollëk, ka më shumë se prosperitet. Kur, dita edhe momenti për të folur për një tryezë plot të jetë me simbole të tilla, me ushqime të mira, me elemente të cilët e zbukurojnë jo vetëm tryezën, por të gëzojnë edhe shpirtin, si të thuash, me miq të mirë. E vis të falenderoj kaq për këtë hapësirë, sepse ne do të shihemi sërish bashkë, kemi një tjetër tryezë më të madhe, të cilën e kemi areduar po aq bukur për të pritur miq tan dhe për të uruar, le të themi, për një vit të ri. Atëherë un po të le të spostohes tek tryeza jonë e madhe, ndërsa si gjithmonë un kam orarin me zonjën Vjollca për t'i përshëndetur ambisat. Takohemi në këndin tjetër. Bashmish do të takohemi tani tek këndi gatimit ku më pret zonja Vjollca në ditën e fundit të vitit. Zonja Vjollca, sa e mirë që e bërë sot. Po ti si e bërë? Si kemi ndarë kaq shumë ditë dhe kaq shumë mëngjese së bashku me ambisat tona, me zonjat, sa që është momenti që ata dhe ato t'i përshëndesim nga zemra. Dhe ndonjëherë nuk kemi kohë të themi mirupafshim duke u puthur përveç se sot.
është një ditë shumë e ngarkuar, për gjitha zonjët e shpisë. Unë isha e lodur, se kam ardhur shumë herët, po sa të pashti u shplodhë. Faleminderit shumë. Shumë gjëra të bukura për shofë në Tryezë, si gjithmonë mendon dhe je shumë e kujdesshme në ato që zgjedh. Ne kemi dhënë gjatë javës recetat që anvisat, ato një pjesërisht, recetat janë pa fund, shijet janë nga më të ndryshmet, po kemi prurë dhe tradicionale, kemi prurë shumë antipasta moderne, por unë gjithmonë në Tryezën e vitit rije dua diçka tradicionale, se më shijon, ma dje më duke cikur ajo më ngopë. Dhe sot me ndova, Niki, që ta sjellë gjelin, nuk e kam prurë asë njëherë, me miell misri. Me miell misri? Me kulaç misri. Me kulaç misri. Po, interesante duhet jetë, dhe për personat që e dëshirojnë me këtë shije. Po, do t'japim recetën e kulaçit. Unë kulaçin e kam bërë, se nëse do të bëja kulaçin, kulaçi duhet 50 minuta vetëm të piqej. Po, ne do t'i fillim, po thuaj se... E kam bërë gati për sheshin, pulën e detit, nga që do t'a bëja kulaç, kam bërë një mënyrë shumë të thjeshtë. E da jo do shumë ko, bëse se ke sistemuar në mënyrë të pyqet. Do vetëm të pyqet. Paste leja e pjesa e marinimit, me gjithë se unë i kam vendosur vetëm një portokal dhe limon, jo duke i nxjerë lëngun, kuptohet, me lëngun e limonit vetëm e kam lyer pak, dhe do të vazhdem, do të përqedojmë pasaj me një antipas, një antipas, sigurisht, dhe me shumë pak shpenzim, që jo ambisa të trëmbet se frigoriferi është plot. Deri në fund të ditëve të vitit, këtë kemë nduar në fakt, për buxhetin e familjeve, edhe sot që shpenzojmë më shumë se ditët e tjera të vitit, sërish t'i vjen edhe me kursim. Jo, nuk vi me kursim, se këtu nuk kap se kursehet, për ditë feste, ma dhe kam nduar të gjithë, po edhe ato që nuk kanë e kanë kursyër një lek, por mendoj që me qa kam prurë një aftushë. Unë mendoj se kam avantaje anvisa, zënja Vjoca, se gjithë javët e fundit të vitit ja ke kushtuar vetëm atyre dhe vetëm antipastave dhe atyre që do të shojrojnë si thuash mbretin e Tryezës. Ne folëm dhe për simbolika, edhe ushimet kanë simbolikat e tyre. Po pa tjetër. Kemi folur vit pas viti, kemi qënë sezonet e më pashme për cilë dhe mesaje që tregon gjdo ushim, po dhe kemi folur shumë në fakt për vlerat që ka gjdo gatim. Sot si avlim të flasim për vlerat, do të hame, do kënaqemi. Do bësht një recet nga këto tonë? Unë i kam shumuar gjitha, por nuk po të shqetsoj që të telefonoj, sepse kam Balkan Baby dhe dim të të gjithë. Besoj se ke dhe ti një ditë të ngarkuar se që kanë gjitha anvisat, për të kaluar më pas në shpinë të ndërë. Me gjithë se mua më ndimon nusja shumë. Më ndimon shumë dhe sa i vjen shumë për dorësh. Është mësuar në shtëpinë e vetë, nuk ka pritë mësohet ke unë. Kush në shef të të lumë, zonja Vjollca tani që di ka shumë receta dhe të fritis si do tjetë Tryeza e mbrëmjes. E njësi me njëherë tani përgatitjet e recetave? Pa tjetër. Unë kam vendosur gjelin në sobë, po thuaj se është në përfundim. Kam bërë gati kulaçin, e kam thërmuar, anvisave u them që kulaçi si i grurit edhe i misrit, asnjëherë nuk pritet me thikë. Nëse do të pritet me thikë, do t'jetë më vështirë për ta përthithur pjesën e lëngut. I themi dhe vetëm për bërësit e tjerë që të bëjmë një shkëputje publicitare pra së të nisim. Atëhere, 1 kg kulaç, miell misri, 600 ml, 700 ml ujë, e shohim, ujë do t'jetë ingrot, kryp, ty nuk vaj u liri, e përgatisim kulaçin, e vendosim në furë, temperaturën 200 grad, kur t'kalojmë minuta e 20, duhet t'a shohim dhe t'a kontrollojmë. Kam arra. Arrat janë një version i ri. Unë kam pas par një emision, kur unë kam qënë pa qef, më ka zëvëndësuar, ajo vajza që jep emisionin e shëndetsis këtu këna. Ada. Dhe që atja theme emrin e plot, po së përmë të Dore Ada, po? Po janë dhe simboli festës. Dhe Ada e prurin një mënyrë të re. Dhe më shioj shumë. Dhe mendova që dhe ne sot asjelim, kemi nane gjik, të fresë të tharë, po të gjethe, krip, piper, të zi, dhe i ndanë gjërat mirë, kaq për të realizuar. Do t'ua përmendim edhe anvisave shpeshere dhe përbërësit, se janë ende në kohë dhe në mbrëmje për të realizuar të recetë. Bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, rikthehemi.